Një studim institutit për studimet të avancuara në Kosovë dhe në se vetëm gjatë muajt prill, 32.000 persona janë registruar si të papun dhe një piesë madhe tyre janë gra jeton Mehmeti nga kjo institut i thazërit të Amerikës se kjo shifër është rekord dhe nuk është regjistruar ndonjëherë më parë. Me një mesatare të thjesht, i bie se gjdo dit rrëth 1.600 persona janë regjistruar si të papun. Nëse shikon të azem shifra nga trusti pensional, aty vërrejt se në të gjitha komunat e Kosovës, e sidomos në komunat e mblak, kemi një rënje mbi 20% të kontribut paguzve në gjatë muajtë prillë a krasuar të zemë me djetorin e vitit të kaluar, pas të dhenat nga administratat tatimore e Kosovës të regojnë që gjatë muajt mars, krasime marsin e vitit të kaluar, kemi një renje gati përgjys të punëtorve në disa prej sektorve ku punësojnë mësë shumëti, për shembul sektori i, i trektis me shumis dhe pakic, Kjo si pas ti ka ndikuar në thelimin e pabarazis në punësim në mes të grave dhe burave, me që gratë në Kosovë, thot a i, vazhdojnë të përbalen me pengesat të shumëta në punësim, pavarësisht nga përgaditja tyre arsimore. Shumica e punë për kërkuazve gra janë ka nivel më të lartë të shkollimit në krasi me, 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 me djemët dhe, dhe burat të cilat janë të registruar si të papunë. Për shemëll, në mes e të papunëve kemi 5 persona që kanë shkallën e doktoraturës të përfunduar dhe nga 5-4 janë gra. Që në kuptonë se edhe shifrat e tjerë që i kemi dhe i përpunojmë gjithdo vit të regojnë se shkalla e edukimit dhe arsimit të vajzave në Kosovë është me madhe dhe është në rritje në karsimat e të, të djemëve dhe burave, por sfidat e punësimit e grave me gjithatë në betin po ato të, të njëta. Adelina Tërshani nga rjeti i grupeve të grave të Kosovës për gjatë pandemis kanë bikqyrur problemet e grave që lidhen me punësimin. Ajo thotë se gratë janë përbalur me problemet të shumëta deri të largimi të rësishëm nga puna. Rastet të shumë janë um, ato që vinë saj përket pushimit të lehonis, shumë Pundans, po them, në këto kohë e kanë shfrydzu rasin që nështë ta në shkurtimet e stafit me bo uh, pikerisht shkurtimin um, ose me largun nga puna këto gratë që kanë qenë shtadzan ose që u, edhe u është uh, konfirmu uh, pushimi Leonis. Por si pasaj, raportimi rasteve të shkeljes shkeljeset të drejtave të grave vazhdon të mbetet i ullt me që gratë hezitojnë të flasin dhe përpichen me qdo kusht të ruajnë vendin e punës. Si rjedhoj, kjo rjetë bashk me Institutin e Kosovës për drejtësi është duke ofrua shërbime ligjore papages për gratë që kanë nevoj të realizojnë të drejtat e tyre për mes gjukatave. Ajo bëndhirje që qeveria e Kosovës të ketë parasysh aspektin gjinor gjatë hartimit të planit afadgjatëri më këmbjes ekonomike dhe të mos lejoj thëlimin e pabarazive në shëqëri si pasoj e pandemisë koronavirusit. Si pas të dhënave të agjensisë statistikave të Kosovës, në vitin 2019 vjet, shkala e punësimit të burrave në Kosovë ishte 25.9%, kurse ajo e grave ishte 13.7%. Ndërka që shkala e papunësis të burrat në këtë vit ishte 22.8%, kurse shkala e papunësis të grat ishte 32.7%. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtin.